Mirë mbrëma me së mi. Ka qenë një javë mjaft interesante sa I përket showbizit shqiptar, e sidomos për disa personazhe, që sot do t'i tregojmë të gjitha. Tajna solli projektin e saj më të ri, të cilin e ka në bashkëpunim me reperën angleze Ivorian Doll. Kjo është hera e dytë që Tajna bashkëpunon me një artiste femër, pas këngës së saj me Dafina Zeqirin. E modelja Afërdita Dreshaj ditë më parë mori titullin nën. Në lidhje që një kohë të gjatë me Jakub Kindle, Afërdita Dreshaj tash po shijon ndjenjen e nënës me djalin që e pagëzuan me emrin Sky Blue. E Fjolla Morina që u spekulua të jetë shtatzën, gjëtë të cilën e mohoj vetë ajo, i dha fund beqaris për sëri në ishujt e Maldiveve, pas propozimit romantik që I bëri bashkëshorti I saj. Këtë e ka bërë publike ajo në disa fotografi e video të postuara në rjetet sociale, ku ka shkruar e martuar zyrtarisht. Këto ishin disa nga të reja të showbizit tonë, e ne do vazhdojmë me temën më aktuale të kësaj jave. Shëndeti mendor, një tem tabu në vendin tonë, një tem që nuk diskutohet as në shoqëri e as në media. Dafina Zeqiri, që një kohë ka shfrytzuar zërin e saj për të thyer këtë akull që është krijuar në shoqërinë tonë, sa I përket shëndetit mendor. Viktime kësaj ka qenë personalisht Dafina, e cila ka vuajtur shumë nga problemet e shumta që të sjell shëndeti mendor. Dura është projekti më I ri I Dafinës, I cili është bërë pikërisht për këtë temë. Me synim që nëpërmjet muzikës, Dafina Zeqiri të vetësoj njerëzit e t'i ndihmoj të gjithë ata në nevojë. Paragjykimet lidhur me çrregullimet e shëndetit mendor ndalojnë shpesh njerëzit që të kërkojnë trajtimin e duhur apo të flasin rreth kësaj çështjeje. Kohëve të fundit ka më shumë shkrime, emisione e fushata vetësuese për të flasësh hapur për shëndet mendor, disi vazhdon të mbeti si një lloj tabuje. Muzika ka fuqinë për të shëruar dhe për të thënë gjëra të pathëna e të papranueshme për shumë njerëz. Artistët ndërkombëtar, që shumë kohë ka nisur të deklarohen e të krijojnë projekte muzikore për të përçuar mesazh nëpërmjet teksteve, lidhur me shëndetin mendor. Këtë e dëshmon më së miri këngëtarja Sia, nga si shumica këngëve të saj janë të bazuara në vuajtjet e brendshme, ku flet edhe për ballafaqimin me çrregullimin bipolar, depresionin e ankthin. Izolimi, frika nga vdekja, ndarja nga familjarët, vetmia e mërzia që krijoi COVID-19 ka ndikuar te një numër I madh I njerëzve. Me anë të kësaj, vëmendja rreth shëndetit mendor filloi të rritej më tepër se zakonisht. Gjatë pandemisë dhe gjatë karantinës kemi pas numër më të madh të thirrjeve. Fytyrat publike në vendin tonë, rale hiq, janë treguar të hapur për betejat të tyre me shëndetin mendor, pavarësisht se mund të ndihmojnë në prishjen e stigmës. Është shumë e rëndësishme kur fytyrat publike dalin dhe tregojnë që ata shkojnë te psikologu ose kujdesen për shëndetin e tyre mendor, sepse kjo e hap rrugën që të gjithë personat që I përcjellin me mujt me di që okay, po ekziston një mënyrë që unë më kujdes për shëndetin tim mendor. Megjithatë, këngëtare Dafina Zeqiri nuk u tregua rezervuar ndaj kësaj çështjeje, duke ndarë me publikun sfidat e saj gjatë kohës kur ballafaqohej me ankth. Po mund të folim me një zot që pse s'po mujë me najt normal, pse pi hupi shpresat edhe me më kujdes për shëndetin, shnetën ta më qu, me ushtru pak, me lexu një libër, me meditu ndoshta, me lëshu diçka në YouTube. Së fundmi, ajo publikoi projektin me titullin Dura, ku me anë të tekstit e videoklipit u mundua të përqoj mesazh për t'i luftuar mendimet e ndjenjat negative që secili prej nesh mund të përballemi me to. Ajo ka vendosë me bo diçka, me I tregu fansave soaj që është në regu me pas problemet të shëndetit mendore ose mësë mundim atë mire, mirë po është shumë e rëndësishme me kërkundim edhe shumë e rëndësishme me u kujdes. Do me thonë edhe kjo është arsyeja pse ajo e ka vendosë me vendosë linjën e jetës si një burim ku personat të cilet kanë mendime ose ka nevoj për me bisedu me dikon mundën me telefonu të linja jetës. Bashpunimi me qendrën telefonike për parandalimin e vetvrasjeve, linja e jetës, bëri që njerëzit të frymëzohen e të kërkojnë ndihmë më shumë. Kemi pas gojë shumë thirrje prej lansimit të këngës, edhe kjo po tregon se sa e rëndësishëm është marketingu, edhe sa e rëndësishme është me dal publikisht edhe me fol për shëndetin mendor, edhe me tregu një vend ku mundën me telefonu. Mesazhi që mund të jepet përmes vargjeve të një teksti muzikor, mund të jetë terapi shpirtërore për shumë këngë. Si do qoftë, fytyrat publike ndonë se mund të arrin të bëjnë të ditur se nuk duhet të jetë të turpshme të kërkohet ndihma profesionistëve, deri më tani,
zëri tyre për këtë tema rale heq ndëgjohet. Larg nga zhurma dhe qyteti, qifti i njohur Miri dhe Naema Bazi kaloi një ditë zakonshme në prapashtic. Jeta jashtë muzikës e kamerave, rrëfime të padëgjuara më parë, histori jetësore e ngjarje tragjike që i kanë kaluar qifti do t'i kuptojmë tash së bashku. Shpesh vikendi i zë jashtë vendit. Për këtë herë, Mihria e Naima Bazi morën rrugën për në fshat. Me veshje sportive, ata janë bërë gati për të kaluar të djelen me ekipin e No FILT. U hapën dyert e villës së ndërtuar në prapashtic, vendi ku qifti i njohur gjejnë paqen e qetësinë me miqt e familjarët e tyre. Kur vim këtu, në këtë vilë, me të thënë drejtën, kalojmë mjaft bukur. Vim shpesh herë edhe si grupe, vim shokt, miqtan, kështu. Në realitet, Miria dhe Platori janë më të dukshëm në këtë drejtim, ma shpesh vim. Naime që nuk e donë shumë qetësinë, unë jam adhuruse e këtij vendi dhe kësaj qetësie, kësaj mrekullie që më ofron shtëpia dhe ubori pamja në tërsi. Dhe në momente caktuara fillimisht i thras prindë Naimit, a janë disponim me ardhë me shku nga të, nëse ata thonë jo, atëherë kush më përgjigjet i pari, po jam e lirë e marrë dhe vi. Naimi, si gjithmonë me shumë energji e dëshirë, viziton prapashticën e me të njëjtën energji a ndihmon edhe në punët e shtëpisë. Si të zbrisim prej veturës, gjithkohsh punët e veta. Naimi e ka për detyrë me, nëse jemi në vjeshtë apo është ftoftë, me vezë ogjakun, kaminin. Unë me njëherë merem me pjesën e kuzhinës, andej me gatu, diçka me përgatit me hongër, normal e e vezë dhe janë njësim lidhë plunat e lëshom shqisë. Pshinë shumë mirë dhe unë e gëzona për këtë punë, se e di që për një dy javë dhe tani më shumë e shqisë koder. Besoj që e keni kështu pjesën hyrë se ndezjen o gjakut e kaminit edhe fshirjen shtu në thithjen e pluhurave, se kjo thithja e pluhurave ko gja është një farhiti im kështu në... Përgjithsi me thithse elektrike, kështu e bëjmë kërëse. A i shposi të ledvingës me pedin. Absolutisht që e ndihmojnë njëri tjetërin, e mundohemi me kriju një atmosferë të mirë, të ngrohtë, e pastaj me ullë me shiu. Anë e mbanë botës Iran, por qëtësia e kësaj vile nuk zëvëndsot me asgjën nga ta. Kur vi këto, adi që është të rejtë zemra më shumë sepse është diçka imja, është prone imja dhe kemi kriju vetë me mundë dhe me vullnete, me dëshirë. Ne kemi shumë miqë që jashtë Kosovës. Nderin dhe respektin matë mirë të mund shumë që ata e thojnë dhe ndjehen, është kur i sjelim këto në fshatë edhe bujmë drejken për ta edhe dalim e shetisin edhe e vlerësojnë shumë jashtë mase dhe ju pëlqen në mënyrë absolute, ekstremisht shumë i pëlqen kjo vend, kështu që e shfrytëzojmë edhe për rastet të tila, ku na vinë miq, shoqni nga jashtë Kosova. Të martuar për vite me radhë, në të njëjtin profesion e janë bashkë pëthuajse në gjdo vend, është një lidhje që veçohet nga shumë tjera. Shakat, të qeshurat e tyre e humori mes qiftit kanë bërë që gjithë këto kohë ata t'i kalojnë me sportivitet e me shumë dashuri. Po, e ka gjithë kjo burin e mirë dhe hetë për në mirë, shumë e letë kjo. Që dhe kjo shumë mirë e ka gjithë, femnën matë mirë edhe dëgjushme. Jeta jonë është qështo, e kini pa edhe vetë rrugës sa kemi ardhë bashkë me veturë, kemi bo shaka, kemi folë, kemi qeshë. Ne realisht e kemi vendosë që në fillimet tona të dashurisë që jetën të bëjmë të këtilë, që do të merem i vesh, do të vendosim për të miren, për pozitiven, zë do të hargjojmë energji kundër të tjerve. Kam thonë shqyqyr që e kam Naimin, edhe vazhdoj të them, dorën zemër, gjyle nuk është mëte që kam thonë
O zot shqyr që t'kam, bleja kom thonë kështo, se nuk jemi na njerëz unë dhe na ime që i thojmë njoni tjetrit gjithë dit, loqka jam zemra, jam edhe lumë që t'kam. Po në momente caktuar apo. Por ka edhe momente të shumta që humori nuk zë vend të këta. Na ime ka pas shprehi ton jetën me folë me zot lartë. Edhe nëse ka qenë ora 3 natës, ka folë t'u se s'ka fjetë, nuk është po në gjonë. Edhe ka pas momente kër i kumë tonë ulat, zose, pom trishton, manzere, gjumin, naljazonin, telefonit e krejt këto, po tash më jam su, dhe me tonë është pun shprehije e vetë vetiju e najmi, kështu që kam provu me zbejat farë loj fakti, po i kumë pa që është e pas sukseshme dhe kumë heqë dorë jom pajtu me atë, tash të më pengon asë njësan. Platori është fëmiju i vetëm që ata kanë. Planet për një familje më të madhe kanë qenë gjithmonë mes Mihrijes e Naimit, por me kalimin e kohës, ai plan mbeti vetëm një ëndër e parealizuar. Ka njëre, dëshira është ndryshe, por mundësit, ose Zote ka shkru një diçka të tilë dhe nuk nas s'kejmë fuqi me ndryshu. Edhe pse gjithmonë paraqitja në publik me buzëqeshje e harmoni, jeta Naimit dhe Mihrijes jo përherë ka qenë e lehtë. Dit e net të erta kam përjetuar ndër vite e që ende sot janë të vështira për të folur. Një intervenim që e kum pas para një një mujë dite, i kam operu sytë edhe atë pse dioptria ime, fillova mës me pa Naimin mirë nga ta një thash hajtë ma mirë se sëmë për duraj pa e po. Dhe që nërgjësha pak bësha që katëks? Jo, veç si të mu ofrësht që nga të nuk të pajsha Naim se ja, huqe pak. A ofra? Po. A unë që ka s'kum bo largë të largë pajsha. Ashtë dyshu që vuj me kancer, ato dhe dit ka dalë që nuk vuj, po kemi vujt sigurisht gjithë familja dhe ka qëndra me madhe familjes. Unë kam fillu me lonë dhe... Ka fillu me lonë amanetet. Edhe amanetet që të keni kujdes... Platori ka qenë veç një vjeqë gjysë. Sidomos edukoj e platori në gjërat e këtila. Dhe po, ka qenë dramë. Sigurisht që ka qenë dramë. Shumë vite më parë, në një gëzim që u këthyë në tragedi, Naimi mori mësimin më të mirë në kohën më të vështirë. Glauku, djali vajt. Ashtë djali vlaut Naimi. E kishim fëmiju në... E parë në shtëpi pas 20 vitesh, dikuna 22-23 vitesh, edhe që me ndërshim pas ti të gjithë. Dhe, kemi qenë në strug në koncert, në mbrëmje, dhe me që kishim mbaj disa koncerte në Maqedoni, pa u këthin Prishtinë, atë natë në propozimin, rrini më mirë këtu në hotel shkoni nesër, unë kam thënë jo, se jam mërzit për Glaukun edhe du më shku. Se kom paqe një avë dhe du më shku për Prishtinë. Gjatë rrugës të u këthy kemi bo aksident dhe se më ka zonë gjumi mu. Kjo ka qenë, dhe më thënë, kini të kujdes shumë. Kur të lodheni, ndaloni, pushoni se ju ze gjumi. Edhe kemi bo një aksident, ka qenë aksident shumë i rëndë, për fatë kemi shpëtu dhe jemi mirë shumë. Jeta e ngjeshur e tyre. Projekte të shumta muzikore e televizive janë ato me të cilat çifti merren tash e shumë vite. Muzikë e argëtim nga ta janë planet e së ardhmes për të gjithë publikun e tyre. Projekte që mundet me kohën ma i shpejti, tani për tani, është na ime ma këty një bërgjë që e ka. Një duet kangen që ka kisha bapa ty që e kum lutë me bu videoklip edhe ka thonë gjithmonë, haj sot nesër, dhe alo, s'ka pas ko, dhe me thanë. Do të me mpremtu kur pëdën videoklipin me gjiru bashkë me tasë, dhe me thanë sa ma shpejt që është të mëshme. Nesër. Dhe, po në një dhe nesër, qështu me trenerë ka s'ka dertë, vish me gjiru, me bu profesionalisht mirë. Përveç muzikës e prezentimit, Naimi ka edhe hobi e talentet e tjera. Ndërto është edhe politika, për të cilën ai thot që ndikon shumë, e ndoshta në të ardhmen mund ta shohim emrin e tij duke kandiduar për ndonjë parti, edhe pse thot që është apartijak. Absolutisht, unë jam shumë politik, mundohem përmes aktiviteteve të mia të interferoj në politikën e këtij vendi. Nëse asgjë me qasjen time, me aftësitë e mia, mundësitë e mia sa mundem, të ndikoj të protagonistët politik. E si shduket, politika ka bërë që Mihrije Braha të ndërmarë hapa ligjor mjaftë serios.
Bëhet fjalë për një padi që këngëtarja ka vendosur t'ua bëjë mediave të cilat po përdorin emrin e tyre për tituj e klikime, duke shtrembruar e cënuar atë. Unë jam deklaruar dhe po vazhdoj të deklaruam prap, në rast se nuk ndalen, edhe fatmirësisht po e shoh që kanë filluar me unal pak me ato titujt shpifës, do me thonë, sa i përket emrit tim edhe të Naimit. Edhe po e vlerësoj, në rast se vazhdojnë me trillime edhe me shpifje të rënda, se do të vogla nuk ka problem. Atëherë, me të vërtetë, unë kam pregadit dosjen edhe do t'i padis në gjyqë. More, nuk më intereson fare kush për kënd bëhet fjalë për cilin televizion, portal apo medion. Në këtë ambient të ngrohtë pranzjarit, në villën e familjes Abazi, kujtimet e atmosfera janë gjithmonë aty për çdo kënd që e viziton. Në rubrikën ëndër, për këtë edicion, është ish karateiste i njohur Enver Idrizi. I njohur në sport për karjerën e tij. Idrizi, si çdo njeri, ka dhe shumë ëndra të cilat kanë mbetur në sirtarin e jetës pa u realizuar ende. Së cilën ëndër e ka synim ta realizoj, e cila i ka mbetur peng që nuk do mund ta bëj realitet asnjëherë, e shohim tani. Dëshira ime pa e realizueshme ka qenë Viti 99, kërë mbëroj lufte e Kosovës, unë e këmë pas një plan fenomenal për realizimin e një filmit të Kosovës që ka ndodhë për vitit 1912 deri 99. Kjo ka qenë një skenografi e shkërqyshme me Mehmet Krajs dhe Isa Qosës, ku atërë u dashme finansu Bexhet Pacolli. Ajo ka realizu skenografia e kena, po ka qenë një pjesë e madhe të mjetëve materialistike edhe nuk u ka realizu. Besoj se kjo t'ishtë realizu, këtë bota lakmina kishë po se e këna tërgu drejtësien, mbrojtën e progit ton, edhe ton jetën, njëshën vetën fundi, qëfar probleme këna pas ne shqiptarët me njerëzit e ujë. Kjo ka shonë qatë lo, mu realizu se në atë film, 99, e këna pas ne me lujtë Bekim Femiu, Faruk Begolle edhe une, po ata dytë njerë shkuun, këmijet edhe une, bëse që kjo duhet me lujt aktor tonë që onë, skenografia egziston, edhe këmë qenë diçka shumë e mirë për Kosovën, nëse realizohen. Realizimin e kësoj projektit filmit, bëse që i kanë realizu tjertë, po realizimi jeme dhe dëshira jeme që ka është në Kosovë, është përmjanis Kosova e re, Pinestri, për me realizu projektet botënore se ne që këna qenë punim 30 vjetë Kosovës, dëshirë anë ka qenë për me Kosovën me bo matë mirë se Zvistrën. Edhe besoj që unë i njopë 100 miliarderat botës që i marrë dhe ata e bojnë Kosovën që i njerëzit marrë turizm këtu. Ndërë ata është një shumë njeri madhë, është Gjevdet Ajeti në Ravensburg, i cili i ka investu 4 stadionet matë majan në Gjermani, stadionet e Bayernit. Besoj që edhe e kishë mujtë këtu me bo, se ndë shumë dënoja ajë edhe shumë shokë të ati. Këto e në realitete që ne mundëm i bo, përke Kosovës e Kosova shumë e vogël, edhe besoj që nesra me qenë të mitë tonë me gëzuket pavarësit Kosovës. Është një aktor me një karirë mjaftë të bujshme në aktrem. I qeshur gjithmonë, energjik, Edi Kastrati kësaj here në një fshat të Gjakovës vjen me një rrëfim për jetën personale e po ashtu edhe atë profesionale. Simpatia e shkollës filore, jeta jashtë aktrimit, rolet e ti të shumëta e shumë detajet të tjera do i kuptojmë nga vetë Edi. Karriera e tij në serialet shqiptare është mjaft e njohur. Gjithmonë i pranishëm në ekran me role të ndryshme. Edi Kastrati me kohë ka arritur të jetë njëri ndër aktorët më të dashur për publikun shqiptar. Sikurse karakteri i tij, edhe historia e jetës së Edit është mjaft interesante. Kur kum dashni marr peshë, e kum marr pa mësuesh. Heqesh.
pa prek librin. Vesh kom thonë du mi marë sot 5 edhe ku marë. E këto notat të mira e suksesi shembullor nuk vazhduan për shumë kohë. Në zanë si shembullor, i shkëllqyshëm, atër ka pas shembullor, e ta shdia ka, kom pas këtë peshe, shkollë fillore, dhe në klasën e 8. Mandej ka shkolla mesme, kom fillu pakës me mhive të janë qef, normal, si këtë botës. Dashuria e parë nuk harrohet, e sigurisht as Edi nuk e kishte harruar simpatin e parë të shkollës. E rastësia e ritakimit të tyre pas shumë viteve ishte pjesa më interesante kësaj. Po, vallaj, më kujtohet simpatia parë në klasë parë, ditën e parë shkollës. Për 20 nuk e keni vend. Shkum në shkollë na, edhe një qik e kish ka plokt, e kish qit balin ti që shi kishtë plokt, vë që ajo e kish kap kështu nëllë. Edhe u dashurova, o, zot, pasha zotin, nuk e keni rënd. Ekstrem shumë, si të mi. Nesit, mo kur nuk e kum pa. Kur njete e kanë ndru shkollën, familja vetë. Ishtë një koncert në Gjakovë, në Shesh. Edhe une dola, edhe të nejqë, atë të fol me dy shoqe. Edhe une me veti dyti. Edhe për njoftona me një qik, për njoftona për rrimë shu shabdi, edhe tha, qëfar viti e, qëfar generate, bla, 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 qaja qika i shkon. Pasha zotin. Edhe i thash, e, në klasë para, e konë që shkollë, po, vish një dit, tha, vish një dit. I thash, uve, që që janë tërë, tha, pse, thash, po, adin se qështu qëtu masin keshim shumë. Po, normalisht nuk, s'kum pas në indjenë për to, kuptohet, a mo ditën e partë, klasës partë, shkollë fillore. Dashuria vërtet e Edit tani më jo si në fëmijëri është nëna e fëmijëve të tij, bashkëshortja me të cilën është i martuar tash e 9 vite. Me bashkëshortën jam njoftu në Tiranë, jena njoftu bashk, edhe është shumë e vërtet që e kum pa ditën e parë, kum thonë ti ke më kon grye eme. Edhe ajo nuk dojke. Loqka bugel, nuk dojke ajo, ma thë unu. Unë u bona dhe ma interesant, a e më nëzitke. Edhe që tash jemi burë gru, i kemi dy fmi, dy djem, Enzon edhe Edenin, të cilë ti përshëndes. Alo! Aktivitetet sportive që dikur i praktikante Edi, tani më nuk ju jep atë shumë rëndësi. Mirë po kondicioni ti për vrapim është ende në top form. Tripodin të ju bajtë, jam këshurni! Këshurni! Dhe jam pak pasiv në këtë pikë, veç kam qenë shumë i dhanën ma sportit. Gjdo loj, sporti e kom lujtë, e kom ditë mi lujtë edhe e kom lujtë me pasion. Pa dhe naj na aktor ti, na dishush na dhe himën në karakter, dishush bom, me na pa të lujtë, thuti naj lujmë, jena në ligë të parë. E tash jam shumë pasiv, parës ta kom kalu për vrapë, zdi apo të ujtohet, kom e ta kalu a petë mas nejë. Edhe pse qend i ka për qef dhe gjithmonë kujdeset për ta, Edi gjatë vitit të kaluar ka pasur një eksperiencë jo të mirë me ta. Në fakt, unë e kumaj gjithdoherë, edhe si fëmijë kumaj qend. Ju më konë shumë i dhonën masë që shtirën këta, Gjerman. Së për më kujtohet për momentin, gjithmonë i kumë dashtë. Po në lagje, kur unë e kom pas shpinë, që tash nuk jetoj më aty, sepse jemi shka për derdhë, aty ka pas ma ishin shumë qenë kësit enda cakë. Edhe shumë herë, më kanë njek dhejnë të dira shpisë. Bile, me herë dhe më kanë kafshu, po ajo është kafshim i vogël. E tash, para vjeta, po vjetë, fiks vjetë, bile fiks, po mdo këtë jemi tash një vitë. Më ka hungë është një qenë i joni, në diskotekë aty, në Metallic, shku me hungri iftar, edhe më ka hungri qesh keq, ma ka shky komplet dorën. Pavarësisht se tër jetën e ka kaluar në qytet, Edi preferon shumë jetën e fshatit, dhe ka shumë arsye pse do kishte dëshirë të jetonte në fshat. Pëlqen shumë jeta fshatit, shumë pëlqen se fshati e ka, o shumë artistik. Fshati e ka një, unë e shumë frymëzona, për shembull që tash jemi këtu, mu druni mjep energji shumë pozitive. Unë nuk mujnë metal. Metal, qëtash kusham, apëshe qëto metalet e më pas një tavullin të metalit i rritona. Druni mjep në ngrëtësi. Foli me ta, pëmënëj.
Tash mos të merr dikush se tash në bokto portalet, po ta qet një Edi Kasrati fol me pem. Edhe hy bote madhe. Po më jep shumë energji pozitive, edhe frymzona shumë, me dasht me shkru diçka, muj me shkru shumë më mirë. Tung, me dasht me diskutu diçka. Qyteti është ngulfatën, është pluhun, është me shumë dëshire kësha vo një shpime një fshat, edhe tash normalisht infrastruktura veç ka ndru, nuk është mo fshati që shka qenë dikur, tash është me asfalt, me uj, me kanalizim, me gjithat mirat e botës. Po që se mi pas edhe një pjesë në ashtë ta një tokë të vogullë edhe kësha punu, pse jo? Sepse vetë mja rrugë që Kosova me shku për para është bëqësia. Aktori ka vite që merret me aktrim, por shumë zemra të publikut arriti t'i bëj për vete saluante në serialin O Samir, me karakterin dhe paraqitjen e tij. Por jo gjithmonë të gjitha rolet janë të pranueshme për të. Roli vetëm që Edi Kastrati nuk do pranonte të luante asnjëherë është pikërisht kjo. Vetmi rol që nuk e kisha pranuar për asnjë çmim është me lut rol antikomtar. Asnjë çmim nuk, domethënë hiç. 1 milion, 2, 5, 10, 20, 500, absolutisht. Tjerat jonë, po është profesion jonë. Te vepra gjasht e Arjan Krasniqit, autor Arjan Krasniqi, një prep të kam interpretu, ato akum do shumë. Po une gjdo rol e du me zemër. Nuk përfullit e personajë i serialit Arbënër Ramabaja, sepse dhe ajo është personazhi dashur, edhe ato a du, edhe pse është begi idiot ai personazhi, jo unë, po ai është begi racist, ka njerë thonë me pas mizondi, ka parre se kësha lonë, apo personazhi, jo edin. Po këtë priftin e kom pas shumë me zemër, sepse ka, me të vërtet Arjani e ka bo një vepër shumë të mirë, Arjani është një prej dramaturgëve më të mirë që kemi, edhe e kom do shumë. Po të gjitha rolet i, për ndryshë atë rolin që kom e bo tash e du shumë. Ka kohë që Edin nuk e kemi parë të marrë pjesë në seriale televizive, por kjo mungesë do të përfundoj shumë shpejt. Kastrati është duke punuar në një projekt televiziv, e këtë herë Edi do të vinë në një format krejtësisht ndryshe se si që mi mësuar ta shohim. Burit vetë me kërë, fatkesisht e lash në kolicë. Me kom përfundu veç epizodin e parë të serialit, thirët Palati Ëndrave, bëhet fjallë për një telenovel shqiptare, telenovele di mirë që s'ka pas, dhe me sotala, është telenovel shqiptare e cila anën pak s'ka zhanri komedi, do t'ket edhe skenat pak si thriller, është një, me të vërtet, jo pse e kemi bona, po me të vërtet kome qenë seriali maj miri që është punu dhe me tash. Është çdo gjë shumë profesionale, është skenari shumë i mirë, është ideja fenomenal, edhe është qaq shumë i zgjënuar si temë, sa që mundemi kap çdo aktualitet të vendit tonë. Bëhet fjalë për një familje të cilës ja kanë marrë pronat, edhe e ftojnë e thirrën një avokat prej Zvicrës, edhe vjen ai për me ju ndihmu me rikthy pronat e veta. Po avokati pëson një fatkeqësi edhe ndronë aty gjithçka. Pallati Ëndrave do filloj transmitimin shumë shpejt. E me tajnën, po e përfundoj me misionin e sotën. Mos harroni të na ndiqni në Instagram me nofilt_atv dhe Facebook nofiltvisatv. Vikend të mirë e ne shihemi javën tjetër në ATV me nofilt. Natën e mirë!